Në shumë fshatra në zonat malore të bashkive Maliq, Korçë, Pogradece dhe Voll, situata vazhdon të jetë e rëndë pas rreshjeve të dëborës. Në qoftë se kalimi drejt qendrave të njësive administrative të zonave malore është normalizuar, një gjë e tillë nuk mund të thuhet për rrugët e fshatrave të këtyre njësive, pasi një pjesë e këtyre fshatrave e kanë të pamundur komunikimin. Me rënd situata paraqitet në fshatrat malore të njësive administrative Dardas dhe Velçan, në bashkinë e Pogradecit, Lekas bashkia Korç dhe Volli sipër bashkia Devoll. Të izoluar prej shumë ditësh vazhdojnë të jenë 200 banorët e fshatit Panarit, pasi trashësia e dëborës në maj të mashkullorës ka shkuar deri në 2 metra. Ndërsa kjo trashësi në fshatrat e thella malore bëjnë me dije burime zyrtare shkojnë nga 30 deri në 40 cm. Mjetet borë pastruse thanë të njëjtat burime janë në teren duke punuar për normalizimin e situatës të krijuar pas rreshjeve që përfshin gjatë 3 ditëve të fundit juglindjen e vendit.